Shtyrë mikrofonin? E kapë mikrofonin, e hoqë mikrofonin. Pa diskutim, e hoqë mikrofonin. Dhe ajo, shtyrë mikrofonin? Nuk o shtyrë mikrofonin, jo. Është hequr mikrofoni. Nëse më ndihmon në regjia, edhe flutra ka, edhe flutra, po më është përmbysur, është përmbysur mikrofoni, po është përmbysur. Është përmbysur, po, edhe shtyrë mikrofoni. Po jo, profesor, kam qenë duke parë, nuk dua. Nëse keni të mundur regjia, kishim një foto ku duket qartë thyrja e mikrofonit. Ku është thyrja e mikrofonit? Pra, jo vetëm për thyrja e tij. Në momentin që është hequr nga dora e kryetares komisionit, Fyturaçka, por gjithashtu kemi edhe një mikrofon të thyrë. Jo, po pavarësisht kësaj, sjellja nuk është aspak, normale. Nuk është normale, po themi tash, çfarë do të them unë? Po mirë, dakord, zgjidhim atëherë të marr rrogën unë. Mirë, edhe një kolegë, mirë, do të jemi shtëpi. Diku tjetër, duhet dalë diku tjetër. A ka gjasa që ju ti më njanoni këto konflikte me njëri tjetrin dhe të paktën brenda parlamentit të bashkunoni me grupimin e zotit Basha? Ka edhe predispozit, nuk po flasim për bashkime, se bashkimet bashkimet gjithmonë kanë qenë me kushte midis jush. E drejtë. Po flasim për bashkëpunim brenda parlamentit për të qenë opozit. Se na duhet një opozit. Në një bashkëbisedim, në një marrëdhënie, në kuptimin familjare, bashkëshortën, që të shkojnë mirë, prindrit, vllajt, motra, do duhet një vullnet të gjithmonë dy anshëm. Një vullnet një anshëm, asnjëherë nuk zgjidhet problemi. Pra që do të thotë, duhet të prevalojë arsyeja nga të dy palët. Zonja e kishte, po pikërisht pra, zonja e kishte shumë të thjeshtë, atë që po bën, atë që po bën gjithë PS-ja morën, atë që po bën gjithë majorancë, atë të bëjmë, asgjë më shumë dhe asgjë më pak. S'po i thënë njerëj që pse po i bën komisionin e morë, më fali, komisionin parlamentar, bëje, zhvilloje, normalisht ti duhet ta zhvillosh, por në kohën që ti si kryetar i këtij komisioni dhe dele për konferenca dhe thua që opozita ka shumë të drejtë për komisionin e morë, dhe ti bën veprimin tjetër, kjo tregon këtë çedim.